Jo që ne në mungon edhe ka vite që diskutohet është që ne kemi kushte dhe potencialet mira për turizm, pa akoma në mungon e që quhet produkti turistik. Dhe ndoshta edhe Kroacia dhe vëndet tjera kam produkt turistik, dhe produkti turistik nuk nënkupton vetëm akomodimin në hotele dhe përfitimi nga plajës nga e gjithë tjetër, por ka një sërë aktivitetet dhe elementet tjerë që turisti paguan për ta marrë atë produkt turistik edhe lë dy fishën apo tre fishën e pagesë. Dhe ne kemi nevojë ta diversifikojmë konceptin e turizmit, jo thjesht në të shtrirë në kohë, apo në të ndarë në ato sektorët klasik, turizm malor, turizm detar, po dhe ta trajtojmë si paket, si produkt turistik. Dhe më thënë, në atë kohën turistike që argjon në Shqipëri, të ketë shumë element për të bërë, cilat përkthehen pastaj në të ardhurat. Vizitoj site arkeologjike. Që ne kemi provuar kur kemi shkuar jashtë, ka ke shumë joshe brenda ditës, me gjithë se ke shkuar në një zonë plajji, dhe ne jemi mësu me plajjin klasik, dilë në mëgjes, ktheu në drek, dilë mas dite, ktheu prapë, je shumë i joshur për të bërë qoftë jetën e darkës në ato qëndrat urbane.